përpos kriminalizimit që është problemi, pra unë ndaj një 30% që është problemi të kjo skem që ta zotria dhe 70% është pjesa e kriminalizimit që ne na duhet që ky sektori të pastronte këto miliarda, sepse zgjerimi i grupeve tona kriminale krijoi pikërisht atë hapësirën për të zgjeruar, pra që na duhet ky sistemi, pra na duhet kjo industria e ndërtimit për të pastruar këto miliarde të mëdha që vinin. Por ka diçka. Kompani të cilat pikërisht edhe nga kriminalizimi i kësaj industrie, kompani të cilat kanë marrë leje dhe projektet nuk kanë likuiditete. Dhe çfarë ndodh? Ata do jenë të detyruar përpos skemave që ata imputojnë atë lekun e pisët, ku një ndërtojnë edhe këta individët që blejnë apartamentet, do duhet që kjo skema të financohet me likuiditet. Ose aty ku s'ka likuiditet, funksionon clearingu. Por, s'duhet harrojmë dhe diçka tjetër, që kostot realisht janë rritur shumë, që nga miratime lejet, që nga do 3%, që nga importi, që nga hekuri, ku ta diun betoni, këtu ne edhe një lloj suvaje që në jashtë mund ta blesh me 2 euro, këtu e blen me 10 euro, themi. Kështu që ka edhe një rritje kostosh, nuk është se s'ka një rritje kostosh, por imputimi i lekut pisët sigurisht ka bërë të lloj problematike që do na japi një lloj krize shumë të rëndë. Unë kam vite që e them. Pra, jam dakord edhe me të ftuar në studio që ne ndoshta mund të gabojmë me 6 muaj apo me 1 vit, ne që themi që kjo fluska do shpërthej, nuk mban më. Ajo që duhet kishte bërë qeveria, nëse do e kishte patur seriozisht, është të implementonte ato ligje që ka dhe Bashkimi Evropian, ose mos shkonte deri aty, siç thot për shembull, nëse ti je një ndërtues në Austri dhe do marrësh leje për ndërtuar një pallat, ti nuk blen dot asgjë derisa të kesh marrë hipotekimin atij pallati. Nëse ky shteti jon nuk mund ta bënte deri te ky hap, të paktën do çonte, themi, deri te hipotekimi karabinas. Por, to që do të Rama sot, për mua janë thjesht konsum publik, që ai po e merr seriozisht, ku ndërkohë ai vetë ka të pamundur, sepse i bie, ose pastaj do doj që pikërisht të industri dhe këtë qarkullim miliardash të eurove, ta kanalizojë të dy